Banka e Shqipëriz ka rritur në 300 milion euro shumën e parashikuar për të blerë në tregun e këmbimit valutor. Blerjet e parashikuar atë valutës nga banka i qëndrore ishim parashikuar në nivelin maksimal të 220 milion eurove, por rënja e efort e valutës europiane ka detyruar institucionin që arton politikën monetare të zjeroj me 80 milion euro blerjet. Nisur nga e premtja, banka i qëndrore planifikon të tërheqë 5-9 milion euro nga tregu valutor, për të vijuar ankandet në 18 gusht, 22 shtator, 18 tëtor, 6 dhe 20 djetor. Nuk u, u tha qartë në cilat kushte do ndërhyri, do më thënë ku duhet të zbriste euro, në cilin nivel duhet të zbriste euro që të konsideroj e jazë konshme, një, ose varianca e likut me euron, sa duhet ishte në përqindje, javore, mujore, që bankat të ndërhynte. Edhe mund të ndërhym, po të vazhdojnë të tre, po po shprehjet ishin shumë të të mjegullta. Unë për veten nuk arrita ta kuptoj. Zgjerimi shumë shumës së planifikuar për të blerë në tregun e këmbimit valutor nga Banka e Shqipërisë vjen në një kohë që rezerva valutore në vend ka arritur në nivelin rekord të gati 5.6 miliardë eurove. Në kushtet e një ekonomie me aftësi të ulta absorbuese, rezerva e lartë valutore si pas ekspertve mund të kthejet në një penges për Bankën e Shqipëris për të të ndërhyrë të kursi i këmbimit. Êshtë e lartë, sigurisht që ka rezicje, po ka dhe mënyra për ti mitiguar këto rezicje. Ka dhe mënyra, edhe një mënyrë që e përmanda, është banka vetë u këshillon eksportuzve të të blinë këto instrumentat financiare për të manaxhuar riskun e kursit këmbimit. të këmbimit. Tani të njëjtën gjë mund ta bëjë dhe Banka e Shqipërisë, që ka dhe më tepër eksperiencë, ekspertizë, mundësi, njohje lidhje etj etj. Të dhënat nga Banka e Shqipërisë tregojnë se deri më tani nga tregu i këmbimit valutor janë tërhequr 170 milion euro, 30 milion euro më tepër sesa sa blerjet e gjithë vitit të shkuar. Ndërko në krasime qërëshori në një viti më parë, rezerva valutore në vendër zjeruar me 620 milion euro, kjo edhe si pasoj eurobondit të fundit të marrë nga i qeveria.